Murisi vë përpara përgjegjësisë ministren Manasir Liu për skandalin në Vlorë. Deputeti Myslim Murisi kërkoi ministres Manasir Liu të reagojë më njëherë për skandalin e mjekëve të Vlorës që i mbajtën për 70 ditë të fshehur vdekjen e një pacienti familjarëve të tij. Murisi tha gjatë fjalës së tij në kuvend se ajo që ka ndodhur është skandaloze dhe kërkoi nisjen e menjëhershme të hetimeve nga ana e SPAK. Zonja ministre, nuk e di se sa je informuar për një ngjarje të transmetuar mbrëm nga gazetaria Alketa Ceka. Indiri Luan Zeqiri në Vlorë ka ndëruar jetë në 6 janar, ka humbur në për frigorifer për 70 ditë. I bëj thirrje SPAK të filloj me njëherë hetimet për atë grup banditësh të veshur me bluzat të bardha në Vlorë. Nuk ka më turp dhe krim se kur familjarët nuk dinin se ku e kanë të afërmin e tyre. Edhe e marrin pas 70 ditësh pasi u bë mediatike. Kërkoj me njëherë hetimin atyre mjekëve të Vlorës dhe të pseudo mjekëve të spitalit infektiv që na i keni sillë si kandidat. Nuk e di se si shtrohen, a janë me inventar, a jo. Nuk e di të them si bakti, jo se dhe ata janë me inventar. Kërkoj hetimin e ati palacos në Vlorë, të drejtorisë së QSU-s dhe të infektivit për hedhjen e kufomës së të ndjerit. Tha Murisi.